Unë s'kam pa djali që nanën me ngu e grumë me lëna anash. Zdini qysh jam dje si penges në shpi. Thosha o zot pse erdha unë këtu. Për shëndetje, deshta me nda një mërzi që kam për brenda, e s'mujna e skujt mi a thonë. Jam kanë martu me para 3 vjetë, por jam da prej burit qka ku i mos marveshjes dhe them drejten vjera në ka pas nda. Arsyen s'po muj me dit, unë s'kam pa djali që nanën me ngu e grumë me lëna anash. Zdini qysh jam dje si penges në shpi. Thosha o zot pse erdha unë këtu, kush më pruni te këta, që s'mdojnë. Se u konë puna me mësit, për që ato e tani të del keq, normal se ti shkon me dashni shumë andryshe, do t'ishte kanë. Dhe gjithë kemi problem prej kur jemi feju, por deri sa i dhash fund ish pak vështirë për mu. Zdi që shmi u tregu familjes, po ma në fund me kuptuan dhe këta, dhe i kam pas kra të djathë e më kanë për kra tepër. Dhe sot me këta ende jam të tu jetu dhe asni fjallë dhe i sot së më kanë përmend. Por prap ka njëherë pëndijem tepër e vetëmuar, si kur me pas kanë jetime. Ndryshe është kur ki fatin tanë mundesh me shpre gjdo mendim e me kanë sa ma e ljumëtur. Ama prej atër e sho që kam një mërzi tepër të madhe. Pse të më ndodhë kjo mu? Pse mos kem një jetë lumëtur si krejtë të tjerët? Kur pisho të gjenatës tem me fmi e krejtë e unë këtu të uvujtë e të më ndu vetëm. Më doko që kam fillu dhe me haru e s'pa muj me dal atë shlirë shkaku prej njerëzve. Të thanë që kjo që e la burin këto fjalë që janë zakonisht të na. E unë s'uj me duru bona kishe s'pojni. Ama kajti kam prej brenda ato mërzia e siklete. Bile tham amos kam gabu diku në jetën teme, tash jam në këtë jetë dhe kanë gjendje. Edhe pse po kam oferta për martes, po zdi qka me ba, pranoj a jo, apo ma mirë me qenë vetë. Të gjej vetë do të thot që kjo paska pas ma herët e për që ato u pas ka nda prej burit, se di type qysh mja ba. A kënej po kam frik, mos po mdodh i njeti ras si kur ato që e parjetova. Ju lutëm këshiloni pa mendime negative se zdo kujt prej nesh mund t'i dodh një gjë e tillë. Gjithë jemi njerëz se muj me gabu e si dihet qysh vjen puna, se sot u ardh një kohë te për vështirë që s'munësh me pas besim të askush. Edhe pse i kam 29 vjetë, zdi ma është mërzit jeta tepër. S'po kam vullnet as me punu, as me jetu. A kaj thojnë ende e ere ki jetën për para. Nashta, ma mirë, kam e dalë po unë jam të bo sabër tepër. Me veti e askus po muj me a thonë që kam këtë breng për brenda. Bile kam fillu dhe me familjen mos kem muhabet me fol, me keshe, shumë s'mundi kërqysh se ma heret ka njëherë më do këtë vjetja si kur jam penges ashtu, unë ndjej se askush dej mësot s'm ka thonë asni fjalë, shumë mirë jam me familjen. Se ka raste tjera që thojnë shpis më dojnë e dojnë me martu ma heret, e tjerë e tjerë. Ama unë këto si kam, po vetë ashtu jam të ndje vetën, zdi s'muj me i he këto mendime. Më të regoni qka do të këshit bë tishit në vendit tem. Nuk është e letë, dikush me përjetu këto gjëra si unë. Mundin me thonë qka mos, po të ishit në vendit tem, më kishit kuptu shumë a mirë. Ju lutem, më këshiloni me mendime pozitive. Faleminderit shumë.